Të martën, vetëm 2 ditë para seancës parlamentare të 18 dhjetorit, palët politike do të firmosin marrëveshjen që kthen opozitën në kuvend pas rreth 5 muajsh bojkot. Burimet e sigurta të Ora News pranë Parlamentit Evropian bën të ditur se më 16 dhjetor, europarlamentarët Eduard Kukan dhe Knut Flenkenstein do të hartojnë një deklaratë përbashkët me Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, ku do të jepet edhe garancia për zbatimin e kushteve të opozitës. Malinda Bregu, një nga përfaqësueset e opozitës që shprehu e para javën e shkuar shqetësimin demokrat në Bruksel, pranon se palët janë shumë afër marrëveshjes. Në këtë situatë në cilën kemi mbritur, ku nuk kishte më asnjë garanci se nuk do dënoheshin herë mbas here ato që ndodhin gjatë muajve të kaluar në parlament, arsye për cilat ne ndërmorëm bojkotin, sot besoj që është me vend, siç ndodh fatkeqësisht, nuk është mirë, por siç ndodh një tërheqje vëmendje nga ndërkombëtarët. Në fund të fundit Shqipëria është një proces monitorimi të rëndësishëm, i cili është procesi zbatimit detyrimeve për anëtarësinë në Bashkimin Evropian. Dhe shkelja e këtyre standardeve është fare thjesht shkelje e standardeve evropiane. Parlamenti Evropian ishte shumë afër zgjidhjes që të mërkurën e 10 dhjetorit, por eurodeputeti Kukan, sipas burimeve të Ora News, kërkoi më shumë kohë për ta diskutuar çështjen me kreun demokrat Lulzim Basha. Edhe deklarata e Parlamentit Evropian ka qenë gjithashtu gati. Gjithashtu, është lënë kohë për disa ndryshime specifike që do t'i bëhen prej negociatave deri të martën e ardhshme, ku do të marrë bekimin e palëve, duke i hapur rrugë një marrëveshje politike majorancë opozit dhe me shumë mundësi edhe deputetëve të djathtë të jenë të ardhshme, të zënë karriget në parlament të lëna bosh prej muajsh. Marrëveshja është bazuar në 5 pika, ku një pjesë e tyre tashmë janë të plotësuara: respektimi të drejtës së opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore, zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, ndryshimi rregullore së parlamentit për të njëjësuar kohën në parlament me kryeministrin përfaqësuesi të opozitës. Gjithashtu, marrëveshja kërkon garantimin se majoranca nuk do të bëhet pengesë drejtësisë për rastet e hetimit të deputetëve. Më rëndësishme është hartimi dhe miratimi një ligje në fillim të vitit të ardhshëm për dekriminalizimin e kuvendit.